Ju kemi afru gati fundi se emisionet me mësafirë të bajat që më shkojnë shpejt. Po, përshë. E pse? Për me arritë sa ma shumë. Që përprit një respekt. Së me arritë sa ma shumë. 200... E por, ti eshi drejt respekt nuk fiton këtë qështëni. E di që ju burra së mundemi po gratë, ama gratë s'kanë më unalë. E ju kujtoni që nësë kemi qef juve mi ulonë me heca? Jo, edhe nuk lene. Nuk ka të bëj feminizmi mu urejtjen ndaj burrave. Ka të bëj me të drejtat të barabarta, politike, ekonomike, sociale, qëfarë dhe qofshin ato. A kritikon ti edhe qika? A dit që linë një vajzë. Gëzoj u njëtë si ku djallit, sepse edhe vajza është pjesë e familjes, të ndër ashtë njëtë si që është djallit. Ti më e ki bohë, i joti është. Kush përmëndon një që jenë ju analistat, ju kreti din, ja? E pëse përmë dojnë, apë dhimna, a jëmë ma fatë së Arbeni? Jëmë ma fatë se Granit Gjahën. What a strike that is! Shka do po thonë që kja? Oshtë në gjashë me Granitin. Pra sonë të jemi me Zona Avdiu Viz Gjaka. Rime në shpi. Shële. Shële gojnë, ti me më kanë zanë mu. Mone flas. Po pra. Qa dhënë ti? Samë. Po vish me qitëzo e me studiu shkenca politike, sun dhe për të adut me piskata, ki po politikore ato që është piskasit. Adhar Beni, ka me ta falë ty një plajnet vogën që e përdojnë për kanagjeqës. Cila pëmi e pizetero, qaj akëman? Jo, më sule. Jo, më pëse, la. Bakshishit, a?